a i vetë e di, di kje dhe motra, do më thënë, i deklarat e beri hapur, do më thënë, i deklarat ma ka berë dhe mua në, në mesaj, që si do kjetë vi problemi, larkë kjoftë, do më thënë, po i ndodhi gje, familjes së tonë, ne e dim ku shesh vrasi, vrasi jonë është Sali Berisha, në vëzdo gje kemi me të, nuk kemi në armik tjetër, nuk kemi hasëm tjetër në përveqa tjeja, sot, atëre, në një situatë të tjilë, mire në mbrojtje, duhet të, të, të mbroshë, ky ishe gjithë thelbi i, i kësaj që ka ndodhur atje në, në reqë. Aktualisht gjendja e Zotit Adjia është mirë, është i, i shqetsuar, apo? Në fakt, a i është vetë, është jeshtë zakonisht i gujdesë shumë vetë. E dyta, është një njeri që ka parë shumë, edhe e ka parë botën e erët, botën e zezë, dhe ata që mundohen, në më thënë, sot, të bejnë diqka, kundër njerit apo tjetrit, apo edhe kundër ti, a i këtë film e ka parë shumë vite për para, edhe di si ta uh, orientoj veten edhe të mos shkelin në drast kalbur. Dhe deri tani, ka berë kujdes të jashë zakonshëm dhe do di edhe në të ardhme të abe kujdesin e jashë zakonshëm, por... Uh, për pozitën që ja i ka, për statusin që ja i ka, për faktin që edhe vetë organet e drejtsis, prokuroria, gjukatat e tjera, janë të bindura mi që edhe në këtë rigjukim që bënd tani, bënd një rigjukim politik, politik, jo juridik, s'ka juridik brenda aty, zë po të kishte qofte dhe nuancat vogla juridike, po të kishte pak, pak profesionalizm edhe pak integritet moral të atyre gjyqtarve, dhe prokurorve që shkjurtuan këtë qeshtje, a i do të ishte në shpisot i pafajshëm. Por, ben e sapeve, i ben e sapeve politika edhe majtas edhe djathas, edhe gjejnë, do më dhe një modus vivendi që edhe mishit piket edhe helit mosdijet. Për jedhoj, do më dhe a i po ben një burg politik, por jam i bindur që gjukat e lartë do të korijojnë jetil se eshtë i pafajshëm, realisht i pafajshëm. Vokat duke qënë se kaluam të politika dhe për mëndë të pak, do doja të dalonin pak një pjesë të të cilat ka marrë vëmëndin kërësore, do thoja, është vizita e dërguarit special për Balkani për Dimor, zotit Gabriel Eskobar, i cili ka bërë një takime me krerët më të lartë të shtetit shqiptarë, po duham fillim të qëfar në kuptonë kjo vizit sepse po shikojmë që vizitat e ti dhe nuk është rastësore që po shpeshtojmë duke vizituar Shqiprin. Aktualisha i ka takuar kreminisin e vendit Zoti Rama dhe Bajram Begaj. Më pas do t'ju pyës dhe për takimin për që ka, ka pasur me Zotin Alibeaj dhe Zotin Meta, por do dohet në aloja pak qëfar në kupton vizita e Skobar apo vizitat e shpeshtat të Zotit Eskobar në Shqipëri? Jo, problemi e shkje ne do më thënë jemi uh, tashme, jemi berë uh, svojse kjendra kjendra uh, e, e një politike uh, e një politike uh, shumë ljarkëpamë se Amerikane për ajonin. Dhe ne duham sdo am të pranojmë, do më thënë, kemi një rol të jashë zakonshëm të njësi vend. Jemi me të vërtet vendi vogël, mirë po Uh, lufta Rusi-Ukrahin uh, e, e ka zgjuar, thuaj se gjithë faktorin ndërkomtar, po sa qërishtet dhe bashkurat Amerikës që uh, kanë përgjejsin e, e ruajtjes e kujlibrave edhe të ruajtjes sigurisë komptare të gjithë vendeve të botës, por edhe bashkimin europian, me qëllim që ndikimi rusë uh, nuk duhet kurën e kurës të depërtoj deri në a uh, kufite të Shqipërisë